me zgjidhje si kryetar. Këtë zgjidhje duhet në bashkëpunim me institucionet relevante të qeverisë në Kosovës, duhet të decentralizohet OSHP-ja, duhet vendimet të merren sa më shpejt dhe mos ketë standarde të dyfishta. Pra thoni që të ndryshohet roli i OSHP-s. Absolut. Dhe kjo duhet të jetë e tillë, e kam edhe në kokë planin, nëse në Kosovë institucionet gjyqësore, gjykatat, funksionojnë në atë mënyrë që i kemi të ndara në Prishtinë, Pej, Gjilan, vende tjera, edhe OSHP-ja duhet të decentralizohet. Dhe që ka e sigurën që këtë decentralizim do të cilë të efikasitet, shkaku që do të shtrije në shumë segmente. Mund të ketë më tepë, mund të shtohen procedurat burokratike dhe të ndodhe kundër ta. Kur ka ma shumë institucione, ma shpejt zhjithën rastet, ma shpejt zhjithën rastet, dhe ne nuk kemi pengesat e tila dhe vonesa. Dhe një gjatë tjetër, Kosova është momentalisht pa organ qytetit. Prej nga marës, i petë 31 marës, ne nuk kemi, për mu kjo është e pa kuptim, por nuk është kompetencë ime, po kalujem të qërës lokale. Kushtë që vjen, në fakt me OSHP-n do të vazhdojmë për bol, a do prej projekteve, edhe mund zbatohen prej komunës. A ka ndo një projekt të ri, po mdoj se shumica projekte që ju i potencua deri me tani janë premtu edhe para 4 viteve, disa janë realizu, disa nuk janë realizu, disa janë duke u zhvillua si që është parkingu të fakulteti filologjik. Pra, a ka ndo një premtim të ri, apo janë premtimet e vjetra, veç po i premton edhe vazhdimin e tyre? Nëse më lejot, unë do të prezentoj... Saj përket infrastrukturës? Jo, do të prezentoj edhe planin tim i cili dhe quhet qyteti i zgjuar. Qyteti i zgjuar, vizioni im ka të bëj me bashkëqeverisjen, ka të bëj me transparentën gjatë qeverisës. Po e marë një shembul, ne e dim që e kemi në Prishtinë ka ndodhë nbi 26.000 ndërtime pa leje që nga viti 99 deri me sot, dhe çështja e monitorimit nuk ka qenë e kënaqshme. Teknologjia informative ka mundësi që ne të kemi një bashkëpunim me organet relevante. Unë e parasho që të kemi një qendër monitoruse në objektet e komunës, ku dhe të keni ju si gazetar qasje online, ku dhe të bashkëpunoj me qytetari, ku qytetari dhe të ketë qasje, dhe dhe të tjetë informuar për gjithë gjithë që ndodhë në Prishtinë. Për shembul, kemi mundësi në dronit, i cili levis sarkullon e për qytetë, informon organet relevante, bëhet incizimi, dhe ju gazetar nuk keni nevoj mbledhë një informata, po e keni qasje në direkt. Jënë organet e sigurisë, policia, prokuria, gjitha ato që kanë mundësi të jemi. Dhe dhe unë, këtë vizioni im është qështja e transparentës. Përveç... Pse ka mundë këtë transparentës të 4 vite? Urdo? Pse si pas jush ka mundë... Se kem pas probleme marë përgjigje... Jo, transparentës... Shka, ta shtejme një gja. Nësaj përket transparentës, Prishtina gjithmonë kanë qenë aty në vendin e parë. Po është vizionet bota po ndryshon. Ne kemi pa dhe qështë pandemia... Pandemia ka pas ndikim global... dhe ka ndryshu qasin saj përket në gjithë në vërë. Nuk kemi mo shkolla klasike, kemi pas shkolla online. Dhe digitalizimi dhe aspekti online, neve në shtyn drejt inovacioni, drejt ideje të reja. E po është ne, kur jemi të ideje të reja, e po është ne diçka që mu duke interesant. Në programin tuaj, aty ku ka rrëthrotullime në disa prej vendeve kishit para po u të kryqin, nëse kom lezu unë mirë. Ose kishit para po u të kryqin të reja. Vesh du t'ju pës për trafik pak ma shumë edhe a e ndrën konfiguracionin, a janë të ndërtu? Unë e mënyrë detajuar e kom saj përket lishmëris. Shoj që e keni detajuar, vesh po ndolim të kjo pjesë. Këtë pëngesat në retratullime shumë për gulfasin trafik. Këtu du dalë, nëse ankoni në OSHP, a e një sigur që mërini me i kry krejt punë të ato që e keni në program. Apo është mirë të linjën retratullime të qikon zgjedhje të reja? Nësaj përket lëshmëris, unë kam plan konkret në qytet, dhe thëtë qështja parë që duhet sa ma shpejt, mëndimi parë që gretarë është qështja e një kahorës, unë asës së parë që vjen nga agime Ramadani, në drejtim të UQK-s, pashtaj këthejet në drejtim të Ukshir, në Hotit, Robert Doll dhe pjesa e Bill Clintonit në drejtim. Kjo dikun për 10 minuta e zvoglën, po më ndoj qeshtën e qarkullimit, nuk do të ketë vënesa. Pas taj kemi në mënyrë të specifikuar se kjo Smart City, vizioni im i Smart City-t, ka të bëjë dhe vendosin e kamerave. Vëq për ju të regojnë një gjatë të cilët unë e kom identifiku gjatë përvojësime dhe mandatit tim. Rrugët e Prishtinës do thot njëndër shkaktar të dëntimeve është mos respektimi i tonajës saj përket ndërtusve.
rrugët e Prishtinës janë të konceptuara jo në të gjitha, po këto kryesore që mbi katalat tanë... Lachet në ndërtim janë pëthuise të pabarushme. Unë jetoj në rrugën C dhe sa plurë kriot, atë së ndodhë. Aty e kemi sistemi i menaxhimit smart, me kamera duke i vendosur në pjesët më të dendura të qytetit, do të bëhet kontrollimi përveç hyrjeve daljeve, sa automjete jenë, po ashtu edhe tonazha. Nga infrastruktura, shkoku që mendoj se shumë minuta shfrytzuan për infrastrukturë dhe mbas është janë të interesuar qytetarët të dinë edhe për projektet e tjera të cilat mund të jenë në planin. Po, 8 minuta deri në fund. Dhe sa? Shumë, u kësha folë të rënatën, po mundu dhe shumë shpesh, po në funksion të kohës. Shumë deri me 15, atërë shikë të rinë në fushon. Unë dy gjëra do t'i potencoj sot, të cilat kanë me lecu edhe aspektin e projekteve dhe do të realizimin të projekteve. Prishtina ka shumë pak hapsira publike momentalisht. Ka tjetërsim të pronës për i 99-ës dhe rritasht, dhe hapsirat publike, si për institucione publike për ndërtime të reja, janë të manka. Vizion e im është që në matin 3, nëse mundet të regjia të shkon atjet të matit 3 në pjesën e Prishtina Re, i kemi dikun 30 hektar, të cilat janë pronë komunale, ta është do shkojmë, të lutëm, e aty, kjo është pronë komunale. Për të realizuar projekte madhore në Prishtinë, duhet kompenzim dhe shpënsim. Ideja ime është që të bënë zërimin e rrugëve, dërtimin e qerdheve, nuk kemi hapsira publike. I kemi dikun 10 qerdhe. Në kërë bankesa, si po ke jeni në përgjukata, kërë po i shpënsoni prona, dhe nga se nuk është bo, asnja nuk është kjo opcion, nuk është asnja nuk është afruar. Jo, kjo opcion nuk është afruar. Do t'ju afrojmë, në pjesën shumë të rëndësishme është pjesë institucionet, kjo pjesë është... Ska zja, është pjesë shumë e rëndësishme, dikun afer badocif dhe në pjesën tjetër. Ska bëhet aty? Qëtëtartë se është me interesat jashtë kërët. Nuk mundësh të realizosh një projekt pashë zua këtë një dhënë shumë juridikë. Ngecit që i kemi pas dhe tash, të të jemi të shumë të prejnë këtë dëtim. Interesi publik dhe tjetë përmi interesin individual. Këtë rast në kuptonë, se i kemi 30 hektarë, të cilët ku ka interes publik, ju afrohet qëtëtarve kompenzimi shtëpis dhe ndarja parcelës për ndërtim. Ky është një vend dhe kështu arrim që ne... Për që qëtëtari nuk pranon, sepse së është të knaqër. Prap do të përfundonim gjykata, do të filloj procedura nga filimi, se kemi pasë të atë tashkë të këndërtu. Kjo është pak ma ndryshe. Interesi kur është publik dhe ti mundëson, ja kompenzon, nuk e pranon kompenzimin, së është të knaqër. Shkon gjykatë. Shkon gjykatë, mi po ti realizon projektin. Projekti realizohet dhe ti nuk e lënë jashtë. Po ka të knaqër me këto gjërësime. Po jemi në fushatë elektorale, lartë dhe ata qytetarë që në pa knaqër me këto, mund të... Jo, në pjo thomë se që si është zidhja, si është zidhja, zidhja... Qëka do të ndërtohet këto? Qëka keni para pa? Tu është pjeshtë e individuale, do thëtë, ju e për të shtëpi.